Pasi u nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale në zemër në një spital privat në Tiranë, gazetari Kronikës së Zez Zamir Dule ka ndëruar jetë në moshën 55 vjeçare. Dule u përcoll në banesën e fundit në fshatin e Lindjes, me rast të devollit, në një ceremoni private ku morën pjesë miq dhe familjarët. Në kulmin e tij deri afërsisht në vitin 1996, atëherë kur shkroi edhe librin Për Vinçi Tropojës, Zamir Dule u bë simboli i gazetarit të Kronikës së Zez. Dule ka punuar në gazetën Koha Jon prej vitit 93 deri në vitin 1997, fillimisht si korrespondent për Korçën e më pas në redaksin qendrore në Tiranë, siç sot shkruan Koha Jon në ngjarjen e natës së 2 marsit, duke u zbardhur 3 mars i vitit 1997, gazetari Zamir Dule para vënjes së zjarrit të redaksis nga shiku, policia dhe garda e Republikës u mor me forcë nga zyret e gazetës, bashk me punonjësin tjetër Anesti Nikola dhe ura e u sakatua në qelit e komisariatit nr. 3 të policist në Tiranë. Shpreha saj natë makabre për median e lirë shkruan Koha Jon, gazetari Zamir Dule nuk u bë më për punë pas pasojave çnjerëzore ndaj tij, prej shikasve të shikut, tronditjen psikologjike të torturave nga shish, e pohon edhe vullai i tij Bullum Dule dhe ish kolegu Gëzim Hashimi. Ishte në kushte shumë të vështira, shumë të vështira. Kishte frikë akoma e kisha atë idenë të shikut që gjë, për atë sa i bën atje, edhe çfarë i bën. Mund t'i them se ishte pena më e mire gazetarisë në Kronikën e Zezë. Ka botuar një libër aso kohë që do të ndikoj për Vinçi Tropojës, sepse nga vetë titulli lidheshe me vendlinjen e presidentit të aso kohë Berishës. Mund të them se ishte gazetari parë që guxoi të bënte profil për presidentin e kohës Sali Berisha, profil të pa autorizuar. Dule u shndërrua në një invalid të shëndetit mendor dhe jetonte në kushte të vështira në Miras të Devollit. Kjo është dhoma me pak urendi, por me shumë libra, ku shëndroi izoluar derisa mbylli syt këtë të premte. Motra Zhaneda Mersini tregon momentet e fundit të vëllait. I mbyllur në vetvete, nuk do të flas shumë me të fleste shumë me njerëzit, ishte i vetmuar. Mbasi doli nga operacioni, nga ndërhyrja që i bën, që i vunë valvulën, që shumë i knaqur, shumë i gëzuar, shpëtova më tha mua, ndolli një tjetër problem. Hollus të gjakut i dëmtuan trurin, truri nuk e deshte gjakun e hollë. Edhe kështu që pësovi hemoragji cerebrale. Ndërkohë përmes një postimi në Facebook në mars të vitit 2016, i shoqëruesi i Berishës Izet Haxhia tregonte se gazeta më e madhe në vitet të 90 u doq me urdhër të Sali Berishës, ish presidentit të aso kohe. Më pas qeveria e kryeministrit të kohës Fatos Nano i akordoi gazetarit Zamir Dule pension special në shenjë vlerësimi për punën në kushte të përndjekjes dhe sidomos për torturimin e tij nga struktura policore. Kohë pas kohe, Zamir Dule është bërë objekt diskutimesh, madje edhe në rrenqet politike, si gazetari simbol i një regjimi hakmarrës ndaj gazetarëve.